Po nënshkrua një peticion, pavarësisht se me të, janë mbyllë vetës një derë nga i vinin klientët. Avokati Natal Bollakaj po i bashkangjitet nismës për mbylljen e kazinove, pas incidenteve të fundit që ndodhën në përto. Shumë raste, pikrisht nga disa që i kam mbrojt për vjedhje, më kam mbrojt e pse ke shku, kemi lujt natën, lujt pastore, lujt fatit, kemi argjum jetës, kemi pas ka t'ja mojmë i kemi vjedhje. E nënshkrimi për shfuqizimin e ligjit për lojrat e fatit, po mundësohet shumë qytetarve këtu në Suharek. Gjinja po shkojnë aty pi upin porat, po nervozohen edhe pi vrojnë. Jam pikrisht vrasjet që ndodhen të dielën këtu në Suharek, dhe ajo të martës në Lipjan, ato që shtyn komunën të marrë këtë iniciativë. Ne kërkojmë shfuqizimin e ligjit që është marrë në parlamentin e Kosovës, e kur thojmë të lojrat e fatit hinë aty dhe bastorat hinë dhe kazinët. Të njëjtit mendim janë të gjitha grupet parlamentare në këtë qytet, derisa peticioni po gjen mbështetje edhe nga bashkësitë fetare. Gjithë bashkësitë fetare këtë iniciativë e kanë përkrahur dhe kanë kërkuar ka herët se këto janë të dëmshme për shoqërinë edhe gjërat e cilat janë ndaluar edhe në aspektin fetar, edhe pse janë ndaluar, është mirë të largohemi. Komunarët e Suharekës kanë kërkuar që edhe komuna tjera të bashkangjiten me peticione. Elipiani do i përgjigjet qysh të hënën. Kjo edhe me arsyetim se këto biznese nuk paguajnë as taksa. Një fenomen është shumë evident që kjo është në rritje si për shkak që në Shqipëri si duket po mbyllen dhe tash sikur ka një lloj invazionit këtyre lojrave në Kosovë. E ekipi Klan Kosovës gjatë ditës i ka vizituar 12 kazino në Lipjan, Prizren, Shtime, Suharek, ku disa nga punëtorët kanë pohuar se është shtuar pasiguria për ta. Por asnjë nga drejtuesit e tyre nuk kanë pranuar që para kamerës të komentojnë nismën për mbylljen e tyre, pse prapa saj kanë pohuar se janë në rregull me ligjet. E në gjithë këtë situatë po del se më së miri ka punët Hani e Lezit. Qyteza jugore e vendit nuk ka territor të madh, andaj lokalet e lojrave të fatit e kanë të pamundur të gjejnë distancë prej 500 metrash larg institucioneve publike e fetare.